Si pas njoftimeve që më vinë, pas pak do ketë njoftim zyrtar nga SPAK-u. Nga SPAK-u. Për të dhënë detaje mbi akuzën, mbi çdo informacion të mundshëm që mund t'japi kjo strukturë, për zotin Meta. Në këto momente është duke përgatitur një deklarat për shtyp, për gjithë gazetarët, për gjithë mediat shqiptare, dhe do jepen shumë detaje. Është janë duke punuar një grup prokurorësh dhe specialistët e komunikimit që ka SPAK. Tani ne duhet të themi një gjë që sot është një, po themi, është një moment tjetër. Nuk pati këtë shokim, po themi, momenti kur pati një vendim për zotin Berisha dhe për shkak të natyrës komplet ndryshe të dosjes për të cilën zotin Berisha tashmë është izoluar. Dhe izolimi për të ishte thjesht sepse ai nuk zbatoi një vendim gjykate. Vetëm diçka zoti Qafoku ndjes që ndërpres, po burime jo zyrtare. Në fakt besojnë se dhe Monika Kryemadhit është caktuar masa e sigurimit detyrim paraqitje nga SPAK. Pra duket sikur tashmë dhe Monika edhe Ilir Meta, edhe pse janë tashmë të ndarë, këto janë në momentin që na vijnë ndërkohë si informacionet fundit, por do duhet edhe për shkak se kur të dali SPAK me një komunikim zyrtar, do të kemi një informacion më të plot dhe më detajuar. Por kjo është ajo çfarë po ndodh deri në këtë moment dhe ndjesë jam ndërprerë. Arrestimi apo detyrim? Detyrim paraqitje. Detyrim paraqitje thon për Monika Kryemadhin. Deri në këtë moment e mund të konfirmojmë. Duhet ta konfirmojmë këtë që të jemi korrekt dhe mos fillojmë me stilin sipas burimeve të mia dhe themi pasaj gjithçka që ne. Jo, unë e përcaktova, nuk janë burime zyrtare, por jo, do duhet presim ne konfirmimin. Jo, absolutisht ju ishit shumë korrekt me atë. Po thoshe që ky është arrestimi i parë i nivelit më të lartë që mbas kohës së Fatosnanës. Jo se unë përjashtoj zotin Berisha, po Berisha nuk është i arrestuar, nuk e vënë pranga në duar. Dhe izolimi i tij në arrest shtëpie ka ardhur për shkak të mosbatimit të një vendimi, jo për shkak se prokuroria mbi bazën e një çështje shkoi dhe arrestoi. Do duhet të jemi të qartë këtë. Dhe mbas Fatosnanës, prangave që kemi parë të Fatosnanës në vitin 1993, ky është arrestimi më i bushëm në historinë e shtetit shqiptar. Pse e them këtë edhe në aspektin e profilit? Zoti Meta ka mbajtur detyrat më të mundshme të larta që një politikan ka mbajtur në gjithë historinë 112 vjeçare të shtetit shqiptar. Sekretar shteti, ministër, 3 herë zëvendës kryeministër, kryeministër, kryetar kuvendi dhe presidenti i Republikës. Askush tjetër nuk e ka mbajtur dhe sot ai është në është i arrestuar. Sigurisht që nuk është një moment, jo thjesht i mirë, po themi, por është një goditje e madhe, jo thjesht vetëm nga zotit Meta, por është një goditje e madhe që kjo strukturë e posaçëm po i jep politikës shqiptare. Shko, unë mendoj që më i rrezikuar sot mbas këtij momenti është majoranca. Po, sepse vjen Ortek ajo, nuk diskutohet. Jo, ne dje dhe e vutëre që u arrestua Çyrbia, po. Ish deputeti, se a i bëri një, por mund t'a qëmë dhe deputet se 5 dit ka i. 5 dit ka. A i e la mandatin pikrin sepse dinte që do arrestoj. Po e vurire që nuk u bënë i lajmë, nuk pati... Po, edhe për shkak të peshës... Jo, du t'jemi korrekt. A i nuk ishte pesh politike, pesh po politike. Jo pesh... Pesh elektorale kishte. Pesh elektorale një, po edhe pesh ekonomike. Edhe pesh ekonomike, po. E kupton? Në qarkun e dusit. Dhe nuk u bë fare live, kaloj. Këto janë disa pamje, janë pamje live, do të janë disa pamje në momentin e ndalimit të fiksuar të Ilir Metës. Pra duket që tashmë agjentët e BKS kanë qenë krye detyrës, pra këto janë pamjet e para, kur është ndaluar makina e Ilir Metës, besoj si mund të ketë qenë Ilir Meta në ato momente kur i kanë vajtur agjentët e BKS. Shiko, unë jam i bindur që zoti Meta në mos se ka ditur, ka nuhatur dhe ka kuptuar që diçka me atë po ndodh, sepse edhe shqetësimi i tij kot e fundit për akuzat që i bënë ndaj SPAK dhe ndaj zotit Dimani dhe kërcënimet në një farë mënyre, nuk ishin normale, nuk ishin të lehta, por duke që ai ishte i shqetësuar dhe unë besoj që ai e ka pritur këtë gjë. Do të thënë, pasaj momenti, dita, se vetëm në media gati u lodhëm, duke thënë një vit, gjithë gazetarët për studio, do ketë një arrestim të madhë, do arrestohet Ilir Meta, do ndodhë këshu me Metën, do ndodhë
dhe u bë një inflacion informacionesh ato dhe asnjëri nuk ishte i sigurt dhe asnjëri nuk ishte i sakt. Nësa sot që ndodhe kjo, të gjithë ta që thanë thashun, këta mund të thonë sot, sepse për... Po shikon dhe për informacion. Më thonë që kjo për zënjën Kërmadhi nuk është nuk është vërtet, e konfirmuar. Por nuk është nuk konfirmohet, po pyes. Neve presim hapas hapi. Po nuk më konfirmojnë këtë gjë, për të qenë korrekt, megjithatë ju ishit korrekt në fakt që ky është informacion që duhet verifikuar. Nuk ka si gjë zoti qafu, sepse kur ndodh ju keni qenë sa në edhe në vazhdimet e programeve tuaj. Në fakt, deri në këto momente, dashurmi që ajo që bëhet me dije që tashmë Ilir Meta gjenden në pranga nga buroja kombëtare e hetimit me urdhë të SPAK, ka momentet në momentin e parë kur është arrestuar Ilir Meta, ka pasur reagime nga kryeministri Berisha, ka pasur reagime dhe pritet që të ketë dhe më pas dhe një konferencë dhe çfarë ditur qendrimin e partisë Liris, to janë pamjet kryesore. Zoti Qafoku, nëse vazhdojmë përsëri. Jo, vazhdojmë, s'është problem. Po thosha që ne kemi një historik të tillë që nuk ka precedent të këtij lloji. Fatos Nano ishte thjesht nuk ishte në detyrë. Nuk ishte, domthonë, madje nuk ishte as pushtet politik, sa ishte kishte një vit e gjysmë, mas 2 vjet që ishte bërë kryetar i Partisë Socialiste dhe nuk kishte atë peshë specifike që ne e dimë se kush është Fatos Nano. Një pyetje zoti Qafoku, arrestimi i Ilir Metës, lajm i mirë, lajm i keq? Si e shikoni ju edhe ftohtot me eksperiencën tuaj, pa futur në tonet mua, emocionale mua, që përfshin këto ngjarje? Absolutisht që un personalisht ndjej keqardhje për njeriu Ilir Meta dhe nuk jam të ata që gëzohem për këtë arrestim, sepse është një nga politikanët me një kontribut të madh në këto 34 vjet dhe jo vetëm detyrat që uni përmenda, por gjithë ajo e gjithë historia politike e zotit Meta është edhe me kontribute, se ne nuk mund sot të groposet një politikan pse u arrestua, dhe ne duhet sqarojmë edhe se për çfarë, se ne akoma ne nuk e dim. Nga ana tjetër është një goditje ajo që mua më, nuk më them gëzon, po që më pëlqen është që klasa politike merr një goditje të fortë dhe jam i bindur që më shumë se sa opozita, më shumë e friksuar sot është majoranca. Zoti Qafoku, do doja në fakt të lexoja edhe për teleshikusit për skandalin e lobimit që akuzohet, patën çfarë ka dalë mediatikisht në këto momente, sepse duke qenë se edhe ju thatë SPAK-u do të ketë një konferencë për mediat, në mes të muajt gusht të këtij viti, SPAK mori nën hetim Ilir Metën për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me vlerën 690.000 dollar, para këto të pa deklaruara as në KQZ dhe as në ILDKP. Procedim penal ishte regjistruar qënë qëshor vitit 2022 pas kalzimit të referuar nga ish deputeti Alit Valteri. Në duart e tuzve janë dy kontrata të LSI-s dhe Ilir Metës me kompani Mekon Group në janar dhe qëshor vitit 2017. Për të siguruar Metës takime dhe aktivitete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si ndërmjetës është përdorur kompania Dorela Limit e regjistruar si offshore në Qipro me administratorin e së cilës kishte lidhje Vangjel Tavo, pra kryetari bashkisë i Marës aktualisht. Meta po hetohet për veprat penale të korrupsionit dhe falsifikimit të formularve. Lobimi 2 dhe fshehje pasurie. Në fillim të muajt korrik, SPAK ka regjistruar një tjetër procedim penal bazuar në një tjetër kallëzim penal të ish deputetit Alit Valteri. Pjesë e kallëzimit të dytë penal janë presidenti Ilir Meta dhe kryetari e LSI-s Monika Kryemadhi dhe deputeti Petrit Vasili, ish ministri bujqësis Edmond Panariti, kandidatja për deputeti e LSI-s Elona Guri, biznesmen pran LSI-s Muarrem Berisha, si dhe Iris Zajmi, Elena Gace, Jori Prifti dhe Agron Gjapa. Në kallëzimin penal të thuhet se këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin ka krijuar një skem të mirëfillt të pastrimit parave që rrjedhin nga korrupsioni dhe vjedhja e pasurive publike, ku në krye të kësaj skemi qëndron si zakonisht çifti Meta Kryemadhi. Në kallëzim referohen kontrata tjera lobimi në vitin 2017 të pa deklaruara, si dhe të ngrihen dyshime për fshehje pasurie, përfshirë dhe godinën e LSI-s dhe procedimi penal është regjistruar për fshehje pasurie, korrupsion dhe pastrim parash dhe lajmi do të jetë në përditësim në këto momente, zoti Qafoku. Ky është edhe çështja e lobimit dhe skandali lobimit ku Ilir Meta është arrestuar, patën këto janë paraprakisht. Kjo çështje tashmë dihej. Domethënë që dhe që ishte në hetim, ai ishte marrë në pyetje për këtë, madje edhe persona të tjerë dhe personat që ju i përmendët janë marrë në pyetje nga SPAK. Dhe ajo pjesa e dukshme, Ermali, ishte që ne këtë këshim parë. Pra, të gjithë personat që ju
përmendët, janë thirrur në SPAK dhe kanë deklaruar çfarë kanë ditur ata për këtë çështje. Tashmë SPAK ka një arrestim, pra ka një prangosje dhe mendoj unë me atë që kuptoj që duhet të ketë një vendim të gjykatës, sepse ajo procedura kështu është, tani thjesht vetëm duhet të konfirmohet. Pra, SPAK-u ka marrë vendimin e gjykatës, ka marrë një okay, pra gjykata ka marrë një vendim për arrestimin e Metës dhe mbas si prangoset, duhet të shkohet përsëri në gjykatë për konfirmimin e këtij arrestimi. Kjo është ide. Në fakt edhe nëpër media të tjera tani që ne po flasim, kanë nxjerr lajmin që detyrim paraqitje për Monika Kryemadh. E lexova këtë gjë, po mua në për sa nuk ka një burim konfirmuar, jam shumë dakord thjesht për teleshikuesit. E deri në këtë moment nuk kam një konfirmim të këtij lloji dhe duhet të jemi korrekt. Megjithatë, ky është developing, do të thënë ky është një lajm që Zonë Shafoku, si e shikoni zhvillimin tashmë të opozitës shqiptare? Berisha arrest shtëpie. Kjo është më rëndësishme. Ilir Meta në pranga, po të them Ervin Saljani është në pranga përsëri dhe ai po kontenim. Dakor, nuk është e njëjta. Saljani nuk ishte të njëjtën peshë. Jo, nuk ka të njëjtën peshë, por po them a mund të përdoret si narrativ në këtë kontekst të kam, sepse duhet kujtojmë që pas dy ditësh do jenë 40 deputetë opozitës në Strasburg, të cilët do protestojnë. Dhe besoj që dhe Meta do të jetë kryefjalë. Jo, nuk ka lidhje me atë kjo protest. Ajo protest dhe jo vetëm për Saljanin, nuk ajo protest ajo është një, ajo bëhet për Berishën kryesorja. Nuk ka lidhje fare. Ajo që unë mendoj është e rëndësishme në këtë moment është ky është një shokim i gjithë klasës politike shqiptare. Nuk është goditur opozita këtu. Për mua është goditur gjithë klasa politike shqiptare. Pse? E para njëherë zoti Meta ka qenë aleat ose është aleat me zotin Berisha, po ka qenë aleat më shumë me zotin Rama, dhe miqësia politike, po edhe personale, e zotit Meta është me zotin Rama më shumë se sa me zotin Berisha. Zotin Berisha ka qenë armik politik me zotin Meta. Kështu që unë këtë lajmë kështu e shikoj që kjo është i goditje nga gjithë klasës politike shqiptare. Shoqëria shqiptare sot ka më shumë besim të institucionet e drejtësisë, ka më pak besim... Jo, më shumë besim, them, por ajo që duhet thënë sot është që SPAK ka ngritur stekën. Ka ngritur stekën. Po. Dhe Berisha është aksidentale, nuk quhet, unë nuk e quhet zoti Berisha. Berisha do jetë trembur nga ky lajm sot, zoti Qafoku, sepse mënyra se si ndodhi krijoi edhe një impakt. Berisha nuk është nga ata që tremet, bile edhe Meta nuk është nga ata që tremet, se vajtja tjetër u bë, nuk bëhet fjalë kështu se duket si trembe, se kanë kaluar dallg në jetë ata i kanë të trasha luspat i kanë të Erman. Trasha luspat por ma lejon ta bëj një replik nëse më lejon po, sepse un kur i ftoj kam por mund të ndodhi fakti që institucioni SPAK-ut sot është më pak i pavarur siç kanë qenë prokurorit politike në kohat më pashme jo të gjitha por ne kemi parë që klasa politike e ndjente veten të bilanci një institucioni prokurorie nuk matet se çfarë thua ti dhe unë po matet vetëm çfarë thot gjykata. Pra, a ja pranon vendimin gjykata, masën e arrestit, konfirmimin, dhe a jep të drejt gjykata me vendimin e formës prerë që jep në fund? Kështu matet puna i prokurori. Pra, e arreston prokuria Ilir Metën, e liron gjykata. Që nëse liron gjykata, është gabim prokuria pëse. Po. Në që nëse gjykata e konfirmon, që nëse gjykata konfirmon dhe kërkesën dhe jep vendimin si pas kërkesën prokurorit, atëre prokuria është në regullë. Ky është maci, nuk matet prokuria se çfarë them unë, se çfarë thua ti. Çemi ne, as gjë s'jemi ne. Kështu që ne duhet ta shikojmë profesionalisht, pra të ndarë nga aspektin juridik dhe profesional dhe të ndarë nga aspektin politik. Në aspektin politik ne mund të flasim tërë ditën. Dhe ajo që është më e rëndësishme është një, sot klasa politike shqiptare ka marrë një grush të fortë në kokë nga ato që thoshte Donald Trump, sepse unë sa kisha bisedë me ambasadorin tonë në SBA, nga ato në fjalorin e Donald Trump që ti i thoshte kundërshtarit politik, po fleti gjë gabim, sepse i thoshte ti ke ngrënë shumë grusht në kokë. Sot politika shqiptare ka ngrënë një grusht në kokë, Erman. Dhe Ilir Meta unë sot nuk e marrë thjesht si një bashkëpunëtor të Berishës. Jo. Ilir Meta është një politikan nga kishte koracën e vet. Jo, në 3-4 politikan më të rëndësishëm në Shqipëri në këto 34 vjet. Bëjmë një rankim. Kush është politikani më i rëndësishëm në Shqipëri në këto 34 vjet? Me ndikim. 1. Sali Berisha, 2. Fatos Nano, 3. Edi Rama, po 4 është Ilir Meta.
Kështu që klasa politike është tronditur. Fatostano ka dalë në politika, ai mbetet, i vetmi ai... që u tregua më zgjuar thon. Jo, jo, është thënë lapidar e Apollon Baçës nuk është e imja. Kur nuk bëri asgjë, Fatostanon e arrestuan. Kur vodhin nuk i bën asgjë. Domethënë nuk është imja, është Apollon Baçës kjo. Në fakt, zoti Qafu ju e prekët pak. Sot Rama dihet i trembur, i friksuar. Këto janë dhe pak nota metaforike. Unë nuk mund të them se kjo trembje dhe friksuar është relative, po Rama sot dihet i shqetësuar. Dihet i shqetësuar? Po, absolutisht jam i bindur për këtë. E ka shkundur spaku klasën politike në tërsi? Jo e ka shkundur, po e ka bërë të dridhet Ermal. Tani këto deklarata që ne spyesim për spakun që thon opozitarët, apo këto të majorancës që tregojnë indiferent, jo. Me kontakte që kam unë, dhe i kemi dhe në këtë studio të nderuar që i thrasim, ata nga spaku janë të friksuar. Rama nuk është i friksuar, po është shumë i shqetësuar. Po, sepse lista e atyre që janë në spak, pra në burg, është më e vogël se sa e atyre që pritën të jenë, Ermal. Dhe me këtë që spaku ngriti stekën me Ilir Metën, nuk pyet njëri tani aty për drejtorin ndërmarrjesh edhe për ministra e për të tjerë të tjerë. Ka qenë presidenti i Republikës Ilir Meta, Ermal. Po. Ka qenë edhe kryeministri i parë më i ri në Shqipëri, patëm apo kam gabim në terma? Jo, më i riu ka qenë Kostaq Kota në vitet 20-30, se ka qenë dy herë i. Flas këtë nga ka lindur vet, se ke shumë drejtë. Mbas 90-s, mbas 90-s është Ilir Meta dhe pastaj është Pandeli Majko me muaj. Se kjo, është Pandeli Majko. 29 vjeç. Zoti Qafoku, një njoll kjo tashmë politike për Ilir Metën pa do të thotë fal edhe një gjë për të qenë korrekt, i pari më, do të thënë në moshën më të vogël ka qenë Ahmet Zogu, 27 vjeç. 27 vjeç Ahmet Zogu, po. Kryeminist. Sot tashmë për Ilir Metën, duke qenë se ka pasur koracë të fort. Në qëfë se i bëhet një përmbledhje jetës tip politike. Kjo është një njollë e zezë, e shikoni si një lumë që a i mund të kaloj duke qenë se pritë dhe vendimi GKO-s dhe Ilir Meta pa pasur një vendim nga GKO-ja është i pafajshëm dhe do duhet të presim. Shiko, ne duhet jemi korrekt, unë thashë nuk ka lumë të ri kur arrestohet dikush. E për më tepër ne gazetarët, unë kam intervistuar me 10 herë dhe e njoh sigurisht edhe personalisht sepse kjo është puna jonë dhe marrëdhënia jonë kështu është dhe unë nuk gëzoj. Por nuk gëzoj me fatkeqësinë e tjetrit. Ne duhet të presim çfarë njoftimi dhe të dhëna do japi sot SPAK dhe do të prisim konfirmimin, vendimin e konfirmimit nga gjykata. Sepse ai sot brenda ditës sot me ditën nesër, në varet se si janë përcaktuar afatet, ai duhet të jetë në gjykatë për konfirmim. Tjetër, ne duhet të presim kush është avokat. Se edhe atë avokat që kishte vet Lësia dhe Meta ja mori Berisha. Po. Se këta, por mund të jenë të njëjtët. Jo, mund të jetë i njëjtë, po tani ai nuk është avokati i gjykatës së Hagës tani dhe hajde ta marrim në niveli më i lartë tani se Gjergj Gjefuta ka bërë dhe gabime në atë mënyrë me modesti e them këtë gjë që ai nuk do ta kishte lënë Berishën të mos shkonte në gjykatë. Se Berisha është atje se nuk shkon në gjykatë. Dhe një avokat i mirë i thotë, "Më ke marr mua për avokat, do të vë çfarë them unë." Ose ndryshe uniki. Sepse Berisha ti i izoluar është kot. Berisha nuk mund të jetë izoluar. Se s'ka, Berisha s'kishe akuzë më. Berisha nuk kishe akuzë, 6 muaj ti s'kishe akuzë. Si mund të rri një njëri izoluar? Pse? Ti nuk mund të shpërfillësh një institucion. Gjukatat, jo institucion, po policit, thote, ajë që këtu ti, një i veshur polic, ajë këtu ti, po do shkësh pa tjetër ti. A ishtë shteti. Jo një vendim gjukatat që Berisha nuk e përfillë. Zote Qafoku, do doja në fakt flisim pak për opozitën. Qa fati e pret opozitën shqiptare tani, se duket që mund të ketë një shpërsim të gjuhës nga institucioneve drejtësisë, sidomos Pakut dhe Altin Dumanit. A mund të ketë një agravim të kësaj gjuhe politike? Çfarë? Kam frikë se ata e kanë harxhuar fjalorin për sulmuar Pak. Dhe tani do ketë vetëm inflacion. Sa ata i kanë thënë band kriminale, i ka thënë krye kriminal, do të thënë këto jo thjesht në etik, po janë papranueshëm për institucion. Si mund të thuash një institucion legal ti që është band kriminale. A mund të jetë band kriminale Spaku kur atje shkon ambasadori amerikane dhe gjithë trupi diplomatik i ambasadës amerikane në Tiranë apo ftohet në State Department dhe ne duhet bëjmë një kthim të shiritit Ermal, pardi atje ka qenë e dërguara me punë në Spak. Po, që unë e lidh. Po, dërguara posaçme. Unë e lidh. Po.
Unë jo e ngarkuara me punë. Po e ngarkuara me punë, pun, ka qenë pardje, pardje. Po, madje kur u bë flak në parlament, unë ja u kam bërë dhe si pyetës shtunë, duke që ka një lidhje thash me këto një... Dhe përgjigja ime mund të avësh aty që, shiko, nuk mund tjetë bandë kriminale, po. Atje ku shkojnë diplomatë amerikanë. Apo dhe State Department që eftuan vjetë Altin Dumani dhe gjithë trupën e ti të prokurorëve për të qenë në një vizit pune në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Prandaj, sulme të tilla ndaj SPAK janë të papranueshme. Nuk sepse ata i kanë argjuar më, se më shumë se band kriminale. Ç'a do t'i thonë më SPAK? Nuk kanë çfarë i thonë më. Ç'i thonë thon, më band kriminale? Altin Dumanit, krye kriminal. Si mund t'i thosh atij krye kriminal? Kjo është e papranueshme. Por unë thashë unë nuk futem te ata që gëzojnë, nuk janë ata, do të jo. Ata që gëzojnë sot, ata politikanë, do të duhet ta mendojnë mirë atë gëzimin, sepse do të vijë atyre pasaj. Nuk është kjo pjesa normale që duhet të funksionoj. Por secili të shikojë pozitën e vet juridike, sigurisht edhe atë politike, sepse janë të lidhura, sepse edhe zgjedhjet. Këto, se kjo që do ndikoj patjetër. Do ndikoj në zgjedhje, sepse kemi edhe disa copza kërpulla të reja të forcave politike, mund të përfitojnë nga kjo hallakati i opozitës, sepse sa ka luftë me drejtësi. Jo. Erman, ka qenë aq bosh fusha në opozit dhe nuk lidhe me këtë. Ka qenë bosh më fusha për partitë e reja. Po unë ta thash, parti e mirë janë këto, kjo e fundit, që ka një gjë interesante. Por unë kuptoj që jemi pothuajse 6 muaj përpara zgjedhjeve. 6 muaj përpara. Fix. Këtu nuhatja ime mund të jemi gabuar që pritet një goditje e madhe në majorancën. Pritet goditje madhe në majorancë. Këtu nuk mund shkoj kjo kështu tani. Tani Berisha në rreth shtëpie, Ilir Meta me pranga në qeli dhe në majorancë tani thjesht vazhdoi jeta normale. Jo. Un këtë kuptoj. Domethënë, sigurisht që SPAK-u nuk funksionon me kalkulime të tipit që sa nga e majta, sa nga e djatha, por atë që kuptoj unë, them që kjo do shoqërohet me këtë. Po sot, në aktualisht në këtë moment që ne flasim, zyqë foku, Berisha në arrest shtëpie, Ilir Meta për momentin se do të presim dhe vendimin e gjykatës. Tereni bosh, kemi një se forcës, kemi Ali Bejajn, kemi Adriatik Lapajn, kemi Endri Shabanin, kemi Alin Qorin, kemi Agron Shehajn, kemi Lulzim Bashën. Po që Agron Shehajn, tani parti tani... Po parti, po tani nuk është se bëj unë, e bëjnë ata, pa unë... Po nuk është parti tani se shkonë në studiot e X-it e Y-it tani dhe do bësh parti tani. Më dojet, pa, nuk dojet deputet. Në që se mblidhen këta, po e marim shumë. Por nuk mblidhen ose ata e ndarë, si do mblidhen ata? Ata e ndarë. Po mba se gjenji, ore shikojnë që tani... Ore, mua më pëlqen partia, ta thash edhe njëre, Angeleta Libet, Ervin Kullurit, e Agalliut, që janë edhe të rinë, janë edhe një mosh relativisht të re, po kanë dhe një eksperiencë, dhe kanë dhe të caparime. Po tani edhe Dashej, Vesi, personat. Po këto partit e tjere janë kota tani, s'kam përqen as deputet, as gjitha një aty kota një. Zdo jenë. Ja, si po s'mund ta bëj fare, as ke fare shpresë që këta mundet të bëjnë bashkë edhe të krijojnë. Shiko, terreni është bosh. Dhe PD-ja parësisht përpjekjeve që po bën normal, ajo nuk po arrin të ndez motorin e opozitës, edhe pse manivelin po i jep 2-3 herë majtë ose 2-3 herë djathas, por unë nuk shikoj që të bëj lokomotivën e dur për të tërhequr pas gjithë vagonin e partive të tjera të opozitës. Të kërkoj ndjesë për shkak se dhe komunikojmë ndonjëherë dhe me të ftuarit, se jo. Të kërkoj shumë ndjesë edhe për teleshikuesit. Do doja në fakt vetëm ndjesë zoti Qafoku sa të... Tani doli linku. Doli linku i njoftimit. Doli... Po, njoftimi. Po, sepse... Tani doli njoftimi. Sepse është në këtë moment që po ndodh e gjithë ngjarja, po është një ngjarje e fortë në fakt, do doja edhe njëherë ta lexoj për ata që na bashkohen në këto momente dhe falenderoj secilin prej jush që na ndjek nga diaspora, nga çdo cep i Shqipërisë, falenderoj secilin prej jush në fakt që bë pjesë në emisionet e dritares duke nisur nga intervista e ditës Dekalog me zotin Qafoku dhe Shqip nga Rudina Xhunga apo dhe Shqip nga Drita Nila, falenderoj secilin prej jush që komenton dhe jep mendimin e vet në dritare televizion dhe e shpërndan sa më shumë live-in duke pasur një derë dhe një dritare për të komunikuar edhe me shqiptarën diasporë që një pjesë e tyre është larguar nga klasa politike e këtyre
33 viteve, por gjithashtu dhe nga vështirësit që kanë krijuar, por dhe të mirat që mund këtë krijuar kjo klasë politike, me të mirat me të qia. Falenderoj se cilin për jush, doja t'u lexoja në këto momente të dashur miq dhe njerëz, skandali lobimi në SBA dhe pastrim parash, SPAK arreston kreun e partisë së Lirisë Ilir Meta, detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin, me urdhër të SPAK është arrestuar kreu i partisë së Lirisë Ilir Meta. Në anën tjetër, është arrestuar për akuzën pastrim parash, korrupsion dhe mos deklarim pasurish dhe detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin. Arestimi i tij është tërësisht i papritur, ndërsa kishte njoftuar një konferencë për shtyp në orën 13:40 dashur miq. Burime ndër tjera thonë se Ilir Meta po shkonte me makinën e tij në Selik, kur është ndaluar nga agjentët e burosë së kombëtarës së hetimit, burosë kombëtare së hetimit me urdhër të SPAK. Prangat janë vënë në kthesën e Kamzës në Tiranë. Dashur miq, gjithashtu të doja që secili prej jush të komentojë dhe të japi dhe mendimin nga cili shtet komenton. Gjithashtu do doja të lexoja këto janë pamjet e arrestimit Ilir Metës nga agjentët e burosë së kombëtare së hetimit. Kemi për skandalin e lobimit, por gjithashtu një çështje e cila po hetohet Ilir Meta është dhe çështja Çesdia, dashur miq. Në mes të muajit gusht të këtij viti SPAK mori nën hetim Ilir Metën për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me vlerën $690,000, para këto të padeklaruara as në KQZ dhe as në ILDKP. Procedimi penal ishte regjistruar qenë qeshor të vitit 2022 pas kallëzimit të referuar nga ish deputeti Alid Valteri. Në duart e hetuesve janë dy kontrata të LSI-s dhe Ilir Metës me kompani Mekon Group në janar dhe qeshor të vitit 2017 për të siguruar Metës takime dhe aktivitete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ndërmjetëse është përdorur kompania Dorelita Limit, e regjistruar si offshore në Kipro me administratorin e së cilës kishte dhe lidhje Vangel Tavo, pra kryetari i Bashkisë së Imarës. Meta po hetohet për veprat penale të korrupsionit dhe falsifikimit të formularve. Gjithashtu lobimi 2 është fshi pasurie në fillim muajit korrik. SPAK ka regjistruar një tjetër procedim penal bazuar një tjetër kallëzim të penal. Do doja dhe një koment fundit zoti Qafoku, keni për do doja të bëje një përmbledhje të gjithë kësaj situate me një perspektivë sepse erën e fundit e thatë që është patolerueshme kur sulmon aty ku shkojnë amerikanët. Sot si e shikoni gjuhën? Edhe si e shikoni një analizë? Jo, ne duhet të ndodhë. E fundit është Teddy Blushi ka bërë një deklaratë që ka quajtur rrëmbim. Rrëmbim atë të arrestim të zotit Meta nga policia dhe sipas tij ata do marrin përgjigjen e merituar. Do nuk është një deklaratë, do të thonë, po themi fair, sepse duhet para njëherë duhet një deklaratë serioze dhe me argumenta për atë që ndodh. E dyta sigurisht e Shtetet Bashkuara të Amerikës e mbështesin SPAK-un dhe këtu është ai po themi ajo përplasja e madhe midis politikës shqiptare dhe atyre që janë bërë personazhe të SPAK-ut. E treta, kjo është goditja më e madhe që ka marrë klasa politike, nuk ka marrë opozita, nuk ka marrë Ilir Meta, nuk ka marrë Partia e Lirisë. Për mua është goditja më e madhe që ka marrë klasa politike shqiptare. Ky duhet të jetë me të vërtetë kryelajmi këtyre 34 viteve. Është më friksuar sot se kur ose më shqetësuar se kur Edi Rama. Është më shqetësuar se kur Edi Rama. Më shqetësuar se kur. Ore bashkëpunëtor Ilir Meta ka pasur Edi Rama, nuk ka marrë Berisha. E vërtet është kjo. Ne nuk mund të themi ne Berisha me Ilir Meta tani. Ilir Meta arrestoi Berishën 4 orë kur ishte kryeminist. Sot është i shqetësuar Edi Rama. Më shqetësuar se kur do erë. Zoti Qafoku, unë ju falenderoj shumë falenderit që morët pjesë dhe se ju keni dhe angazhimet e tuaja dhe ju falenderoj shumë.